Vajza jeme, për shembull, ishim me kampionat edhe u kon faji jem. Ishim na me reprezentacionin, isha unë me atë trenerën tjetër femën, edhe hina në ring periudhën kur ish tu pushu, edhe ke rundi fundit, edhe kur i kom jep ujë, ka depërtu ujë në ring, edhe nuk e kom fshi mirë tokën. Mundova, hajt, veç pak e fshiva, hajt, e rundi fundit, i thash: "Ec, jepi, dush me mujt." Ai Lona ish tu fitu. Edhe tu ardhë në kant, bash aty dhe pop rrëshet edhe e vran. Gjune. E vran komën edhe u duf me Në pse janë do të me ndalu, mjeku e ndaloi meçin, më thonë, edhe për mua konë shumë e ronë, se Shumë e ronë. A din, kena ushtru shumë për qatë ditë. Edhe meçin tjetër, një ja hini shumë në kry, edhe mor plasaritje në dur, edhe u duf me qitë në gips. Po, çfarë ndjenja kur e sheh, ndoshta edhe në ato lëndimet, si i përjeton? Fillimi o konë shumë vështirë, se vajzë. E di turnirin, është një turnir skandinav, Leona o konë shumë merita nelt, edhe e di që femrat janë largu, nuk kanë dashur me garu me ta. E di që kom bo pak, se nësë e di, lejohet.